Domthon që lexoj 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 se ka harruar Negjë, tash sa i ka bëu dot vjet, do i do një fort. Nëse Kurti vjen poshtë do të ekzekutoj Mustafën thaqen e shumë të tjerë. E ma von ka thosë kam frikë edhe për vete. Më thon statusi i morën prej Facebookut të zotit Spahiu. Nëse po ka harruar do i ka bëu dot vjet Negjë, tash ka harruar çka ka thënë. Sa kush e tha shit. Por ajo moja i ka harruar i ka bëu dot vjet, se vjet kemi gjithë ne këtu po. Po të përta harru që ka thonë para disa viteve, kur a thënë... Oshtë të vërtit, Nezi, oshtë të vërtit që këse pas këtë... Jaku e pas ka në zori, se Qolaku flet para... Flet si një gazetar i regjur, dhe para fakteve, ai nuk... Jo, statusin e kërkova që sa Shqipja. Sa që shë dha Shqipja, statusin e... Kras argumentimit. Që veç me thonë që nuk ja fuskot Nexhmedin kur flasë dishka. Kështu që rifresko e memorien pak, rifresko e memorien. Dhe që është ja dhe herë du me përsërit ato. Po Kurti në Ohër është zotuar. Nuk ka nënshku marveshe, por është zotuar se do t'i zbatoj marveshet. Nësë është zotuar, ka morë zotim, du t'mi zbatu. Nëse me ndonë që asociacioni është i dëmshëm, është doshër të t'jo, unë nuk e zbatoj këtë, edhe hajde ulemi e diskutojmë një marveshe të re. Kur është zotu, du t'mi zbatu. Për ndryshe është lideri pa përgjeqë. Ajë nuk e zbatu, nuk e zotu për këtë, si që zotu Isa Mustafa. Ani pëse s'pe zbatojnë, pra? Ne me këndësh problem. Po qka shkur marveshe, a shkur në ato që ka me njofta? Por në? A shkru në marveshe që Serbia zotohet se do t'a një Kosovën? Po shkru në, ne e kje që do t'... Ku shkru? Ku? Kjo në presh me diplomatike në... Ama nuk është njohje... Nuk është njohje dhe jure. Qështë të qështë që Loko e gjenë edhe këto si gazetar... Jo, marveshe në kemi. Hulumtus që është. Për marveshës shkruna, po, nuk ka, sepse po t'ishte kjo, po t'ishte njohja ndërsjel, natyrisë do t'ishte një fitore shumë e modhe Kosovë. Po, s'lore njohja ndërsjel, oj, ti zoj. O, ti zoj, mi, qëpa njohje pa? Edhe na me njohë Serbinë formalisht. Kur është njohë Serbia ndërkomtarisht, e dem? Po, s'ka lidhe kjo se si me duke për tani, se si me duke majtë një gjerat, Nezi. E Kosova është njohë Kosova ndërkomtarisht. Nga ma shumë të një qështetë. Kërë është njohë Serbia në të këntarishë? Kërë është njohë në Serbia? Ska rëndësi, kërë është njohë Kosova të këntarishë? Po, ma thuj... Jo, ti thuj ati me e ngritë. Masë ti po e ngritë këtë qështje, hajde të regona kërë është njohë. Po, fletë për një dishka që s'ki të njohë në elementare. E, po ta shti, po më jenë keqë, nuk jam marrë në ligjeratat e ti me i marrë ato një uringa, ti po më jenë shumë keqë që që rifresko me morjen pak, rifresko e nesh me morjen, se ka njës me t'lonë ka pak, së që... Po jo, dhe se asti s'ke thonë, po tash po delë që ke thonë, a për këtën? Pra po thonë, kalo me morja, pak në regullim, t'falen, respekt ndaj moshës. Nese, se s'pë nuk... Qami thonë tjetër? Qami thonë? S'pë ndalim të mosha, po ndalim të argumente. Po, tjetër tjetër, për përmesh mosha, në gjithë respekt nuk dojnë. Po, kumi morë. Me shpëtit të tjetër dhe jo se qfar me publiku. Po. Ska që që publiku, kur... Qiko, Serbia zonë është njohën nga Kongresi Berlinit, për 13 për e gritë 1878. Serbia sotshme? Serbia sotshme? Ma Serbis, o bëni SFS, o bëni Jugoslavije, o ka ndru shumë uj ka galu në përur, o ti nezh, po më s'na këtë parat, s'po më interesan që a ka ndru 1800, probleme me Serbine, sot që me kemna, se kem parat 800 vjetë që a ka ndru. Pa Lena, më s'na galu zë prallat historisë. E se nuk... Po për ty prallat historia, përndaj... Po pra... Po ju pa nuk është... Po sështë temër sot... Po që nuk është... Nuk da impu Kongresi Berlinit, Nezi! Nezi, Kongresi Berlinit nuk da impu në këso momente. Po që ta rëndje? Me shumë rëndësi është përqasja në raport me Serbinë. Edhe ne po... Po është për rëndësi, do më thënë, po pikësh për këtë për flasë. Po nga zu si ka dhe një sëri pak. Kushtrim, urdro. Po, që nuk është përfshim në Marrakesh, nuk është përfshim njohje. A kemë bërë? Po e, tha që është e përfshim njohje, sëpse... Po ju e keni interpretim, zotë Ismail. Njohje në heshtje, për mes hapjes e misione preshve diplomatike. A i ki ka zu Albinit për që të sukses? Misionen e preshëm diplomatik, pa pas njohje pra prakisht. Kure hap njohen, kure hap misionet të në enë nënkuptohet njohje automatik. Po na kemi zyrën dhe nga që se kalli një reagim... Ataj kryeministri nuk po e bën asociacionin, sepse po pret që dhe Serbia me po hapin e vetë. Kjo është e rëndësishme. Po... E dhe sa du pa që Amerikanët, sa dhe ardhja o brejnë,
po që e vlerësojnë këtë strategji. Po. E vlerësojnë qëndrimin, këtë qëndrim. Po mi po si e sheti dallimin ndërmjet gjuhës ambasadorit dhe gjuhës së O'Brienit? Apo i bie, vetëm pak, ai bie. Spa ju ai bie kjo që e luajnë rolin e policit mirë, policit keq, në thojza apo e quaj kështu? Po për të arritur tek qëllimi i njëjtë. Kur diplomatët amerikanë japin mesazhe, ata nuk japin mesazhe vetëm për Kosovën, japin mesazhe edhe për Serbinë, japin mesazhe edhe për rajonin, japin mesazhe edhe për rajonet të tjera, edhe të gjitha këto, domethënë nuancat në mes të deklarimeve të tyre ka një kuptim. Po, ka një domethënie, nuk janë kot. Qëllaku ka një reagim për zotin Spaiu. Jo, po kemi biseduar gjatë menaxhin për këtë temë këto.